Legjislatura e 7 e Parlamentit të Kosovës është miratuar në seancën e konstituimit, ku dy partitë kryesore u përfaqësuan pa një marrëveshje koalicioni pas dështimit të 4 javëve bisedime. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje Glauk Konjufca është zgjedhur kryetari i kuvendit me 75 vota pro, 27 kundër dhe 6 abstenim. Deputeti Glauk Konjufca. Në fjalën e tij përpara të zgjedhurve, kryeparlamentari Konjufca deklaroi se të gjitha veprimet e së ardhmes do të jenë në përputhje me kushtetutën e vendit. Ju falenderoj që na e besuat këtë detyrë të rëndësishme dhe e cila është me shumë përgjegjësi. Ne ju garantojmë që edhe si kryesi e Kuvendit Republikës Kosovës, që do t'i kryem detyrat tona ashtu siç kërkohet, me shumë nder, si pas ligjeve të Republikës Kosovës dhe si pas kushtetutës tonë, e cila është në fuqi. Këtë të njëjtë, Kuvendi gjithashtu ka zgjedhur në postet e nën kryetarëve Arbëria Nagafcin nga Lëvizja Vetëvendosje, Kujtim Shalën nga Lidhja Demokratike e Kosovës, dhe Memli Krasniqin nga Partia Demokratike e Kosovës, kurse nga komunitetet Slavko Simic nga Lista Serbe dhe Fikrim Damka nga komunitetit Turk u zgjodhën po ashtu nën kryetar të kuvendit. Me zgjedhjen e kryetarit dhe 5 nën kryetarve, ka përfunduar procedura e konstituimit të kuvendit të Kosovës.